Zoti Vlosi është dokumenti i gjallë i masakrës në Kosovë, ku Zoti Vučić, që sot kërë mision e ka vla, ka që shefi propagandës ti. Dhe unë i bëj thirrje ndërgjegjes, sepse ne jemi tarë, për para se jemi internacionalist, ne jemi nacionalist. D'akord? Dhe të mos krijoj antagonizma të tilla, sepse protesta nëse bëhet në Shqipëri, flitet që në vend të një shqiptari, në qeverisje shqiptar më mirë, po ju t'i hapim derën serbit dhe të përzëm shqiptarët, siç po bën kjo qeveri. Nëse ne kuptojmë ligjërat drejt këtë, dhe që po preket përditë me dorë, atëherë unë besoj që ndërgjegjja e brendshme, nuk ka nevojë ta shprehim, po ndërgjegjja e brendshme e tyre sigurisht nuk do të jetë qetë. Dhe do të marrin me pjekurinë që kanë dhe nga përvoja e jetës, do të marrin vendimet e duhura. Okej, Genci vetëm nga ndron gjërat. Ta konfirmoj vetë jo Mario. Sali Berisha ka konfirmuar vetëm nuk ka gjetur ta bëjë tash nesër. Vetëm një fjalë. Jo, me që e përmendi zotin Flosi prandaj po ja. Jo të vazhdojnë pastaj sa duan. Një fjalë. Unë them ai e di se ka dhënë për zotin Gjokutaj. Kam këtë punë ka bërë me Lloshevici që me Vučić. Më fal, zoti Gjokutaj. Të lutem shumë, mos kërko që ndryshoj qëndrim, se është kaq mirë Fatos Klosi sot dhe zoti Dajet Beqiri, po bëjnë kaq shumë punë për të sjellë sa më shumë njerëz protestues. Të lutem le aty ku janë se po na ndihmoj shumë. Po, të lutem. Edhe në këtë kuadër tani për të ndihmuar pak më shumë, Genci, që të ndihmoj pak më shumë. Faleminderit. Kjo e Vučićit, Genci. Më kënaqë. Kjo e Vučićit, Genci. Do vjen mirë që u kënaqë edhe ti po më. Nuk shkon. Në retorikën të ndë joj, sepse nuk shkon, sepse nga të rojmë gjerat, po para Vučićit ishte Miloševiqi, edhe Berisha Miloševiqit i dha, Miloševiqit i dha, ishala s'kam fëmijë, Genci, gjore dhe një qikë, hajë se t'kam kolegë. Ola me Fatosin. Miloševiqi të armët dhe karburantin, ja dha Saliu. A i e theve embargon, a i beri krimi lufte, a i e beri Srebrenicën, Sali Berisha. Ti nga të rojnë gjera tani me këte që Balkanin e hapur, që nuk eshi Shqipëri, se eshi Amerikë, Balkanin e hapur. O, Genci, ju lutam. Osi nga të rojnë gjera. E zoni Klosi, nga të rojnë gjerat me gazin e Elmus. Nga të rove gjerat me gazin e Elmus. Eshi njëti gazin e Elmus, ki eshtë përdoru një se një janar. Por një se një janar, ta një përdoru gazin e Elmus, kjo që thua ti, po në shua e armë duke janë drago, s'ki me hake, Genci. Nuk ka armë. Nuk ka pasur, po Leo i da e. Nuk ka armë. Nuk do vrinë të njëri. Beqiri, Gjokutaj. Nuk se më ti përfiton të ashtë i merë. Nëse... Kuptojnë një qik. Nëse Klosi ka një përgjigje. Me që të drejtua Gjokutaj, pak më pak. S'ja vlenë. Nuk ja vlenë. Nuk ja vlenë. Okej, nuk ja vlenë. Se, duha që të vinë në protest, përndaj. Genci, avokat, e kuptojnë. Tani me këtoj që thamë neve në jesër dhe ja vjetë vinë do mështojnë. Avokat është i familjes, o burë. Avokat është i familjes, nuk është i këti popullit. Kujtë i thua? I kujtë familje, kam dalë një përgjime. Okej, e ditë i kujtë familje, si të mua betë kotë është. Zotë i Flosi. Jo, avokat i familjes, po ka që edhe që Po, nuk duhet... Gjokutaj, të...